A thu mëra u qu qaja plakuçka? Nanush? Nanush? She, s'ku ka. Nanush? She kjo, she ku ra ka flejt këto. Nanush? Nanush? Nanush! Klo, që me ata jo normal të. Mori as nuk dul nata me flejt në fjetës veçarë të salon po flena? Unë e këshë ra tavoni, zë të të vraft. Qa po të remësh? Që po të remësh, nuk është ta që kom flejt të natën e? Për i dhu, mos atje, ja, komunist kom thirë nanush, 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 ti nuk nishe. Po çfarë flejt të natën që të natën më ka dalë gjumë veç ka 10 dakika flejt shaw qejsha. Se mori? Të më shti hov, da unë, da unë rratë këqija, da farë dorës mash, da farë kana gjesh, ash da farë. Shekjo. Të natën e lume, kum se herë i kum shilë, si që kum flejt, kum po unë dhe dorsëm. Shete, pse pa ishe dorshma, s'kishe qa me pati të rësem veç dorshma? Shirë, A pa dis, kthejshe? mëre, që a kthejshe, kush kish vakt me këcy, pi nati, Qysh bë shirë rifadis? Këtë dyqysh rifadia më shti hav këtë dorsëm, aty që kish organizu aja. Da farë dorsëm ash, nusja vike, dhomri hike, Jo tani theshe s'pa manin, s'pa manin që s'm ka thirë rrëtë somës. Po në nuk po nuk po i me thonë tash po du me kup pi nati. Po shihesh Qysh po nano. manin? Po je ka shihesh edhe. Wallahi për që ta gjumi s'm ka marrë të natën veç që s'm ka thirrë atë në ndresi darsme. S'di çka i po ta bërë që asoj s'më s'më thirrë darsëm mu. Zdi valla. A e thirrën telefon me vit? Ka çfarë thirrë në telefon, kanë me thirrë, kur njetë se thirrë me në telefon ato, dhe të harrën. Edhe të natën, unë kam me nejsha, qysh mi ju hak merë, A? kam mos t'i hafshin darsmat. Zherë të menu, qysh mi abo, me nxirr hakun, për i natit rifadis, me bo një farë organizimi, një farë diqysh, e ato Jo mos me valla thirrë. që nuk i hak mirë është në qëtë rast sen s'ke bu nanush. Edhe thëjnë, sa ma shpejt mu hakirë, ma mirë është. Mu qa? Mu hakmerë. He, që ashtu. Se kur ka përcen një këtë, ne asaj pune, që shtojnë plesti një leshë, sa është interesant. Duhet sa ma shpejt me bo një organizim, një aplos zemrën. Ani Ti ti me dashtën një manë. të natën pas kenaj çutja, a ke menu naj farë, na ideja naj. E kum menu një tri katër ideja, po tash të di cila vëzë, cila bohet ma shpejt. Ani mos tani se unë të nimoj, që ato që të kish nimoj. Edhe këto ideja kushtojnë, që ato e problemi do të mi pas pak pare. Po mos po janë. Qysh be kushtoj? Mos po janë për pare, sa të kam të natë, kam i dhonë veç pja plos zemrën. Mos ty i Hajde kallzoma naj farë ideje çfarë e ki. Që muj me të nimu unë e ty. Kam një tri katër ideja, po ideja mas lehtë që mundë mas shpejti me bo është me feju Harisin. Qa me bo? Me feju Harisin. Lap e me të bo një organizim në restoran me thirë një 300-400 veta. A je mori ti normal qysh me feju Harisin djalin 13 vjet? Qa ka lidhe që i ka 13 vjet? Po, ku i kam feju thmim dje. Ngu more, ngu more, ngoja more idejat kësaj gjigante idejat. Qysh moj fejohet mija 13 vjet, halo shkollën se ka krye. Po, qa ka lidhe më nuk është të thonë, me një herë mi martuën, një herë fejuën, e rrinë në rënos një 10-15 vjet, tani martuën. Po, qa ka Po, lidhe? ditë sotit po të rrinë ty 10-15 vjet në runaz. Pse qa kanë, që s'rrinë? I ka pilqy nusja, ja këna gjetë, ja po të horim, pse? Pa një mas mas shumë boft, na veç për i notit rifadis me bojna. Mas dy jove, u preshëm, valla diçka shumë pilqyn. Po shete, shet, gjithja tani te një emër djalit. A i mojtë vetja Allah i liq për kësaj pa ideje. Pa lidhje, iki kështu, shu, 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 shu. Hiqe, hiqe këta për liste, hiqe. Edhe qysh ti me djalë temin, po këshyr mu hak mirë, a? Mu hak mirë që shoh që këtu, a me djalë temin? Po ti ata po të ndihmoj. Po jo, vëlla, s'po të nimoj që të me Harisin as njëtë nuk e kije. Shete, fëmin e mi për shfrytëzon ti për hakmarrje tuat. Jo, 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 a, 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 a. A ne po organizojmë synetin. Të bëjmë synet. Të syneti moj e kena bo djalin synet kur i ka pas 3 vjet, a e mbete? Po pa thojnë edhe herë për bojna. Po qysh më edhe herë djalin na bo synet para 10 vjet, a e mbete? Qysh bo fëmija synet dy herë? Pa vesh thash se s'po di pi nati çka me thonë ma. Ko, çfarë ideja është smuta, a? Smuta A ti ideja. për vjetur me organizu diçka me të bo në restoran, me bo me kamariera, me llugë me të bo aty. Jo, Edhe vëlla, mi thirr këtë, veç rifadin me lo. jo vëlla, s'kam kurfar për vjetura, s'kam. Hej, ku ma ke lon telefonin, se edhe telefonin ta ma kështë morra? Wallahi mas ma merr në kuzhinë ku pas atje. Që në kuzhinë mas është. E qa më shumë thuj që e munu me thirë Rifadin me telefon temin. Sa pa ne që me thirë, se me dos me thirë, thirë me temin, po i këshërsha fotografitë e dorsme. Qysh be po mos tani se. Herë kum prek gën aty me thirë, s'di a kum thirë, ajo nashta i isholla si ka dorë. Po, edhe ashtu nuk mund është me thirë se sot data i 12 na i ka dalë afati internetit. Hajt na në... Po, që, që s'pas na mujtë me thirë, se më kesh orë të nati. A po shkon që të poshtë, shka paguja, hajt. Qa me paguaj se jetu ma pështirë, qa jetu më Interneti u harxhu, s'është tu bo interneti. A për që ata së bëj ke televizorja? Për që ata vëlla s'ka bo, hajt shko paguja, hajt. Qysh po jo në me shku me paguaj normal ti hajt shka të sa hëra? Jo lloj shkova as një të nuk e kam. Hajt se ti mos, e qëre nanush, mos mi shiti mua ato fure, ato fure shkosh ja ti tërkujna, se ty s'ka bo telefoni jot, e që e ke marrë temin, E për me thirrë Rifadin ti më jo, mi thonë pse s'më ke ti ndarë, se... Po pasha shpirtin asaj none ja. Edhe mos të shoh ma dhonë tem të hi, tu mi prek sanet e mia. Ua, bese këshyrë qysh e ka organizu që me këshyrë me ja bo kontra organizim me ja plos zemrën, a je të kuptu. Pe, a, ke, a peshe që s'ke mujt, a, pe, a peshe që s'ke mujt mi këshyrë pa internet, a peshe? Pe që ke marrë katë dhe ma ke gju që atje qërë, ma ke lonë babat e vi. Po, a e kështu me thirra mund është me numër? Me çu SMS? Jo. Qysh më jo, a u dalë interneti, a të ka prish numri, të s'pa marrë vesh. Interneti u harxhu. Interneti E me numër a mundesh me thirrë e qyqe. Po, muj mujna me thirrë. Se më do këtë numri me internet s'ka të bëj. Jo, s'ka të bëj. E në mujsh me thirrë, bro, shkruj asaj mesës tem kimetes. Qa mi thonë kimetes? Ata më e kanë evrofonin edhe kanë ipkën, postat e ipkës. U, jo, la ka pe thirrë te, ha. Nalta gjoj numrin e kimetes. Thash emrin të s'di m'ja thonë kimete. Kimete evrofone. Shë nanushi evrofone. Qysh qysh e dhe më në rrugën më arrem pejza kanë të rrethi atë. E di. Që të kalesh rrethin djoth. E di, jo nanush që e kanë, e di, e di. Kanë pse me shku me pague. Edhe në Fushë Kosovë kanë. Qysh pse me shku me pague, aja sa ja pa pare s'ta lëshon. Ta... Ja, ja lëshon që tash na, kur dolëm që të lëvizëm më ne, e vesh? Që të në vesh, që të në vesh. Di çka të kam të kur të thash. Alla, nanushin telefon. Që shi e kimete? A një krejt mirë. Bukur ata djeme, vjehrije. Po, e di që jenë punë mos pengaj ma shumë. A mund është me në lëshu e rrjetin, tani ka silla, ti bjen nanushi pare, të më kallëzën sot dët. Po. Interneti s'më na ban. Se më nesha prom mi këqyrë të fardor, s'bash, veç 2-3 sekonda mi qitë ke muna, kjo s'desha thësha, u prish telefoni, që tash lulja po më kanë zënë bëhet, me ka do në rrjeti. Hajt leska janë. Po, na me të lule, se lule Krasniqi, apo? Ha. Lule Krasniqi le për atë, eh. E veç lëshë e të na ka sillën të japun, ja unë ja lulja pare. Po. Ja, ja. Mhm. S'po them ty qore s'ki për lule, se po... Për 10 minuta, për 10 minuta për të shuhet rritë. Ah, në të i falim. Po zemra të gëzë. A shumë, shumë të gëzë. Hajde, ditë e mirë më shpjegoj se jem punë atë, kemi seri e shihemi. Fola kretve. Dhe mahallës, pulave. Se më një pe hapë gëjnë, unë të i thonë qare s'ki e këtë rruga, sa për qare s'ta lëshoj hiç. Ha, po mirë ta ka bo. Me ma telefonin këto. Ca ta kimetja. Kimetja tha për 10 minuta lëshohet. Edhe tha se herë kish nevoj, veç kallëzëm në ta lëshoj piktuj, s'ki nevoj, më më maltretu hiç. She, qa është të tha? Ja dhe s'ki nevoj me shku ti më harrem fejz me pagu atje në Prishtinë, ki, ki në Fushë Kosovë, ki 10-15 vena e kanë postën e Epkës. Po e di që e kam, po këtë në Fushë Kosovë nuk ta lëshojnë pa shku me pague. Do të me shku me pagu ta lëshojnë. O i qurë, ti si e të marrë veshtin i me, e bo më dallic. Se bëri? E thirri kimetin, i them shamarrjetin. Po. Edhe shkoj e paguj këtë pikën tjetër që e kanë, se në të na pika ti e bërq, a je të marrë vesh. E në cilën të pagujsh të shlihet bërqi. Që shpit të ti që të se në dresë që hëmë. Ma mirë po mirë në veshën në kartela tua se ti. A, mo, apet mi ke marra? Jo veç i posh atë, a e hi me nësa në plësa. Ha drejt që me bo me mi prik. Drejt që t'han me mi prik. Edhe, pram, s'ke mujtë me këshyrë Big Brother, ja? Po ti apa merr vesh të për me sot me dorës më në Big Brother të hamumit. Jo, veç thash mu se ke po atë lindën atë, se... Ja ka nis ato kitë meshkujt për ja hajnë. Po bre, po ma që mollin tem edhe unë kur jam konë e re, këtë ma hangë, si qërtë. Ja pa dhune. Atë ke edhe në Plesni, Xhemshiti, ai tjetri, e. Po, që ta Xhemshit ata ai tjetrit, ti thej se i kam djelë fmi që tash dolën. Më në të të, ma që ba bëdallicë në s'mëj me thonë tash aty në sy se të mirë dhe në s'ka punë e tyne. Po, drejt që të hapë më gjitha. Ej, Linda dhe edhe, a e pa ta fëmija metit që erdhën? Sa ka dhe djali? Po që ka djali, e pa sa të mirë, si, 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 si luç ka të bugë. Po para menoje të Linda i shu kish thonë, a, edhe djali i metit ma hanke, se mas shumë ti mund për qa fëje më puthe. Si, se ta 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 një mes janë normal. Që ka fëmija? Qysh more për djalë të metit ka honën për qa fëj kem qërë kësi që ditë shumë? Po, vëlla, tha dhe aj ma hanke. Definitivisht ka hanën. Po ajo ma hangër Blera, ma hangër Azimi, ma hangër Gania, ma hangër... Ma hangër Blera të janë ishin një herë cilin vit ka ka ndodh. Ke kish pas 3-14 vjet në bosë sojna. Ti ty me nesh normal pi koncerte thash kum, papa vjen pi në arena. Shikti, marrë ja zëtë. Kush Blera? O, zët. Ej, qyqet. Kërë kërë këshyrëm sovjetiko, i rake i ka pas 3-14 vjet, kërë ka thirë Blera. Garant ka, e ka thirë, po se besoj hiç që e ka thirë, veç a din llafi. Po dhe me pas thirë, pse, pa normal është me thirë, a një qka? Oh, Allah hilen anosha për e nantit Rifadis e kështë feju Harisin. Po, mëre, pse mos me feju, pa ashtu kështu ka me feju një det? Po qysh mori mu feju ai normal te? Mori a fejohet fëmija që ai hala hunë të veta zë mi fshi? Mëre, ti a pa merr vesh se ndjep këtë neri kanë feju? Mori... Tani kur janë rritë janë martu. Po t'ja pe din mas pari çfarë kohe u ardh. A je tu e pa mas pari në çfarë kohe kena arrit. Çfarë more koha bëlle mirë se as shis po bjen. Po shis po bjen po vran, të leti kohën, nuk po tham për motin. Pa tha çfarë kohe na ardh more? Po koha edhe moti dallojnë anosh. Në çfarë kohe kena ardh. Çfarë? Që fëmija po të lind djalë ose po të lind çik kur pi bëhet 18 vjet pe ndrron gjinin. Tash qysh me martu shembull djalin me qysh me martu kur bëhet çik djali. U, Me çik me martua ose djalin me djala? Ai ai do të me para menu këtë në herë kanë fejue, ndjep, tash qaj djali kur i ka bo 18 vjet ka vendos me bo çik, qysh me martu dy çika, qysh? E qa jem të thonë unë, që nuk martohet fëmija. E qysh më me ndrru gjinin, pa ti a jenë vete, a pëni veten që e të fëllë. Qa se ke pa, e ke pa kitë Donna Jamesin? E kom po, valla bëlle mirë. Po ajo e mirë po, për mashallah. Trup mirë po, e bukur po. Ajo u konë djalë, Ranush. Qysh më u konë djalë mos një kësh? Djalë u konë vllavrin, Kujtimi ka pos? E Kujtimi është që ke Donna James, a? Po, valla, Kujtimi është që ke Donna James. Qysh, mare? Qysh, që ashtu? E ka ndru gjinin, si i ka bo 18 vjetë, u që ka bo operacione plastike, hamame, ja kanë qitë vetit emrin e Donna James. Zët qa prita edhe une. Qysh si ndek para një 2-3 vjetë e mos me njëtë sa sene. Qysh, maj, Mos me paramenaj tash njëri me ble Golf dyshë me bo ato Mercedes a qysh. Ka dhe Golf dyshit më është me ndrru maqinën e haletet. Qysh i ndrruar me haletet njërit? E, na në është lutna, kanë ardhë tash kohra ndryshe. Po bojnë operacione plastike, po ndrohen gjinije, qa s'po bojnë vëlla? E këtë me thonë ka plastikës. E gumës. E një ishe atë, zja ke po një sorje, që bi ke shi, e të ishin hinë nër stres se po të lagë shi, o tha, jo mu nuk më lagë se një me gumës. Po, po pasha zëti, po se... Zë, këtu tani me punë biciklës ja kanë fry, sa i veç me konë gumë, se ndryshe zi që shkanë mujtë. Jo, me kompresor ja këshin fry. me kompresor ja këshin fry. Që ish për bjen kë, na u rrit djali në u bo gru. U që shinë se. Na u rrit djali në u bo çikë. Qa pritëm na? E, mërë na në që ata u bo shtirë di sodet. Bre se thej keni gru në mbëllon, dhe dhe që kem këtë në herë tha shkejshëm të mjeku, na ka nxekë mjeku gjinin e fëmisë, kur ishëm shtatë zonë. Po. Tash jo, ta po do të mi prit ditë i bën 18 vjet me vendos fëmija, po do që i ka djonë. Tash ish me qej të fërë, se marrë shavesh që tash me marrë vesh që pas ka thonë. Po normal që me në vete. U, si që të para me në unë tash mashkull. Haj me det, haj. Nuk trupi Marcel, që me vete, te asi jena i dhe që është është më hak për Rifadisa, ti për vete po dhe bëtë mirë, valla gjithë s'ka po den. Kur vje puna më mnimu, mu po kërcitesh. Unë e kom një ide. Çfarë? Me shku në katon. Aha. Edhe me ja bo ftyrën për 5 pare Miradis. Rifadis, më falë, të abita. Rifadis mi thonë që është një zezë. Kur që sa shta e hec pa konë aty, 200-300 vetë me po, ja, ja, do të me bo një organizim. A di çka? Pe marrën për të qesën e ty një video të këcy që të rëkata ka gada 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 Po. edhe pe shkruj atë prank Nanushit shikon e të gjithë që shka këcy Nanushi në banesë vetën veç për inati që se ka thirrë Rifadia n'darsëm. Ata do është më atje në kësi në banesë ka. Po. Lebe, mos më hajnë garët, ja më do më më qitë mund qasi pozita. E. A i qatë qëllim me ka posën e me kësi në banesë, ata me kësi në restorant, ja i garë për manashe. Ani që po të në restorant këte? Qysh me me kësi në restorant, më më qyrë hollë, ku pa lidhje, aty pa kur gjë, që në me kësi në restorant, valla me se e kida ideja që ka kardap të edhe te, te a mu po të më plos zemrën në Rifadis. Se di, baba. Jo, jo, kujtam në një ma të mirë, kujtam në një që për inatin të Rifadis, e për inatin të, moj ti, se të inatin me mu e kije. Wallahi, Nanush nuk kam. S'kam idea. Mm -mm. Edhe ideja ti kum bo me pare. Zi sa keni ti. Ideja ti kum bo me pare. Qysh më me pare? Po, 20 euro një ide. S'ka. S'ka mëre, s'ka më rrugë që tash kërka. Qysh më 20 euro, di vën 10 euro në konkur është trajtun? Ma së thoj është, ma së thoj është trajtun nafti. Të idejat në naftë si ki mëre. Qysh kesh? O, plasa. Shumë e bëdal me i. S'ka, unë s'kam të ardhë kërka. Kërka s'kam të ardhë. Dash ideja me pare. Që të 20 euro, një ide. Ne, se hajtë për ty 10, se të kam Nanush. ty pak ma lirë. Hajtë da hajtë gjoma një 10 dhe që ty me shtrajti paske. Ideja më për të jesë lipi. Ti s'ka ka normal marrë që shitën ideja. O, plas! Plas jo, ora be. O, do më Ma, ndoshe. ma qitë e gazin edhe mu. Zdi s'ka të këdë. Oj! Hajde, Nanush, apo dalëm Inshallah, shire. hajde, inshallah s'ta del voj, s'ke, s'ke kjesh, ne. Na vallahi Rifadis, pa ja Inshallah. këry nuk e lo besën për t'javë. Nanush, a dalim shirë pak. Dalëm me kerr për inati. Po, për inati. Të lëshoj muzikën këpë të kresë. Po që ata dhe po tha me dhone tash. Edhe po t'i postojmë të në rrjetet sociale, bëmë, bëmë të Kishe kësina sa në mirë po kalojna me te. A peshe ideja, Po, po, mos mos po, me lëmë 10 euro Ja, për qëti. ja, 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 ja. 10 euro Që kjo kjo e përbasht, 5 në 5 ti. Okej. E, sa është. Qu, qu bëmi do qerop që atje, edhe po dolëm ven. Ha. Se na bajatovë që të më vanis. Po ti, betë Qu, naj. qu, qu, qu. Ama koha pak, jo e mirë, po hajt. Hajt, S'ka lidhje vetë gjomin veç ditë gjysht e qelëm. Po, E sa më na po kushina. Po, e, pri- e, e, e ndreqëm na kohën vetë. Hajde propo qumin ama. Hajt gjomi qeropt. Edhe po dolëm ven, po të sillëm tek ti në të harqitet nafti. Po pasha zoti. Edhe bile sa, sa kes me shku dit dhe në katon atje dhe veç mi dhonë do shlojfa, sa më na po fëmija ma olle si jena na. E taj për i nati, mos më nolë në aty e me ardha për shirës. Më thonë, a di m'ja bo më me dije si na po sillëm diçka. Jem të zi diçka, dim po vime po kthehem. Dhe të dim pak a shumë që nuk ja lombrë pasha shpirtin e në mos, pa ja kthye, Rifadis, si të zëjë, si ma ka bo, se zemra më plasi. Ha, kur s'ja lo?